Ndërsa kanë kaluar 10 ditë nga grabitja në aeroportin e Rinasit, ende nuk ka asnjë përgjigje për këtë ngjarje të rëndë. Kështu e ka cilësuar Partia Demokratike në një dalje për mediat. Ndërsa kanë kaluar 10 ditë nga grabitja në aeroportin e Rinasit, ende nuk kanë dalë asnjë përgjigje sa për këtë gjendje të rëndë. Kreu i Departamentit të Sigurisë në Partinë Demokratike, Enkeled Ali Behaj, ka thënë se ndërsa u cunua siguria në vend, kryeministri ka heshtur për këtë ngjarje, e cila sipas tij dëshmon rënien e shtetit. Prej 10 ditësh, goditja më e rëndë e sigurisë kombëtare, pushtimi me armë dhe me maska i aeroportit të vetëm ndërkombëtar është shoqëruar me heshtjen e plotë të Edi Ramës. Asnjë cicërim, edhe pse ngjarja në mesditën e 30 qershorit në Rinas konfirmoi rënien totale të çdo standardi sigurie në vend. U përpoq me metoda bizantine të gjente fajtor dhe përgjegjës jashtë vetes, por dështoi pasi faktet e bëra publike nga opozita, nga mediat, nga zyrtarët e aeroportit, tregojnë se policia ka qenë vetëm disa metra larg grabitjes dhe nuk ka reaguar. Drejtori i kufirit dhe emigracionit, në Ministrinë e Brendshme, e ka konfirmuar vetë se policët kanë qenë fare pranë afër vendit të ngjarjes, aty ku ndodhi grabitja. Por sipas tij nuk kanë pasur fushpamje. Kriminal, trafikant, vrasës e përdhunues, me Edi Ramën, sot janë deputet, kryetar bashkish dhe shefa të zyrave publike. Janë të gjitha këto pra arsyet pse krimi goditi, sulmoi dhe pushtoi aeroportin e vetëm ndërkombëtar vendi.